Zoti Hoxha duket se harron. Shqipëria ka aplikuar në 2009, është refuzuar disa herë. Ja, zëndë telefonin ati që të lasë, po në burta një zëndë telefonin, se e ullë në regjia të fonë. Po ta ullë për regjia, po ta dhe gjemi, po ta ullë për regjia, po ta ullë për regjia, po ta ullë Në 2000... Pra edhe një, që nga sikleti që i ministri do me folë ka gjatë, të regonë që nuk arritë suksesin që po do me shqipë. Po mi gjithë të vim të kënjë arsyetim më racional. Kemi diskutuar kur dhe me qëfar kushtesh. Ta shti, kur diskutoashte që bështë e fjalë që procesi i ulljes në tryjes të ishte një 6 muaj në basë këti qërshore. Po vim ke një vit e gjysë në basë këti qërshore si pas tekstit botuar në media. I cilë edhe do zbardhet nesër. Po e me kemi zbardhet, do në lezova unë qëtë. Edhe do përkthehet, edhe njerëzit do të lezoj nesër. Pra, që tani jemi me një vit plus, nga një afat i arsyshëm 6 mujor, jemi në një afat një vit e gjusë. E dyta, unë shoj që kushtet ja rënduar. Dhe këtu ndodhe një paradoks. Në vënd që ne duke ju përafruar, gjithë një ma afër bashkimit e rëfjan, kushtet që ne diskutojmë të jenë kushtet e finiturës së sistemit demokratik, ligjor dhe ekonomik të Shqipërisë, ne nashtohen kushtet fundamentale të krimit të organizuar. Kjo është një paradoks shumë i madh. E kuptoni logjikën, ndërkohë që ti e afrohesh një gjëje të madhe dhe të përkryer për ty, ti duhet të jesh sa më i ngjashëm me ta, ti sa më shumë që i afrohesh, aq më pak i ngjashëm me ta. Kjo është një paradoks i madh që duhet zgjidhur dhe pikërisht tu në shorë ndimin e kushteve që bën Shqipërisë. Nano, vetëm shkurt. Unë mendoj që ne duhet të bëjmë dakord për një gjë që negociatat nuk janë ha.